Katërplumba pistolete dhe jeta një të riu është shuar përfundimisht. Sot në Tiranë u vra para shtëpisë së tij 25-vjeçari Gendi Dervishi, i njohur me pseudonimin Gend Kadaifi. Dëshmitar okular pohuan se vrasësi ishte një njeri ezmer i cili e ka qelluar 25-vjeçarin para hyrjes së pallatit përballë shkollës së kuqe. Dervishi është dërguar me urgjencë në spital për pashpresë. Policia ka gjetur në vendin e ngjarjes gëzhërat e plumbave dhe është drejt identifikimit të plotë të vrasit. Ky i fundit ishte larguar me vrap në tregun e tij mbushur të pazarit të ri. Versioni më i mundshëm mbi motivet e këtij krimi mbetet hakmarrja. Sipas zyrtarëve të policisë, Dervishi kohë më parë ka shpëtuar një atentatë që ka ndodhur në të njëjtin vend. Ndërkohë, qinjet e alarmuar nga krismat janë qetësuar vetëm pasi në vendin e ngjarjes kanë mbërritur forcat e shumta të policisë.